se erdhët në Shi e Shtëpie. Përshëndetje të ngrohtë të gjithë dhe uroj të jeni zgjuar mirë, të keni nisur një ditë të bukur, të ndiheni mirë me shëndet, të jetë një ditë e mbarë për të gjithë. Çfarë do të kemi sot në program? Le ta ndjekim më një herë përmbajtjen. Do të kemi receta shumë të shijshme nga zonja Vjollca, të cilat janë pikërisht këto që do t'ju tregoj tani. Receta e parë është pite të mbushura me proshut dhe djath, ndërsa receta e dytë sallat me oriz dhe perimet freskëta. Sa i përket bisedave shumë të këndshme, duke nisur nga arti i shtrimit të tavolinës dhe rregullat e vendosjes së serviseve të gatimit, gjithashtu problemet që hasim në momentin kur duam të shkojmë jashtë shtetit me fëmijën dhe prindi tjetër nuk është në Shqipëri. Po do t'i marrim rastet një më një. 7 mëkatet vdekatare që gjenden tek diabolikët, libri që do t'ju shoqëroj gjatë ditëve të nxehta të verës, me një tjetër sugjerim do të vim, sepse nuk i ndajemi librit besoj veçanërisht gjatë këtyre ditëve të pushimeve. Uroj t'jeni duke e shijuar çdo ditë tuajën të nxehtë vere, ama me Shi e Shtëpie shijohet më shumë se kështu e ka dhe vetë emrin ky program. Shkojmë tek zonja Vjollca, nisim me recetën e parë. Ca pite, që mundi marrë zë në plazh. Pite të mbushura me djathë dhe salam. Djathën e kemi në frigorifer, na i merë Katerina. Po, e sa në. Që ti bëjmë pite dhe ti përfundojmë, mos bëjmë një pite, kun kam zënë brumin. Me qëfar? Filimisht, në një tas, kam hedhur një gotë me ujtë të vakët. Pra mbajni mund, një gotë me ujtë të vakët. Gota 200 ml, po jo e mbushur plot. E mbushur 1 cm gjysë në nivelin e maksimales. Po aqë, sa që kam hedhur ujtë të vakët, kam hedhur dhe qumësht. Më pas, një lukë gjelle sheqer, e më pas, një pako maja të thatë. Maja bire të thatë. I kam përzirë këto të gjitha së bashku, duke shtuar 50 ml vaj. Një filxhan kafe, përsërim qik më pak se qëtë është e mbushur për buzë. Kam hedhur vaj, përsëri i kam trazuar. E më pas, dy të bardha vezësh, jo vezën komplet, vetëm të bardhën e vezës. I kam përzirë, pra edhe njëherë, ujtë të vakët, qumësht, jo, ke gota 200 ml, po jo për buzë. Qumësht, një lukë sheqer, një pako maja të thatë, 50 ml vaj, vaj vegetal, dhe 2 të bardha vezësh. Vazhdoj kam përzirë këto që me qëllim që dhe sheqerit të shkrihet dhe përbërësit të bëhen në një masë homogene. Pasta kam shtuar mjelin duar, ju e dinit gjithë, unë e them njerë dhe për gjithmonë, mjelin e sit jo për arsye papastërtie, se mjeli ola është një mjeli pranushëm në çdo tryezë të familjeve të shqiptare, po, si dhe këtu, por vetëm që mielli të marri ajër dhe të ajroset. Sa miell? 600 deri në 700 gram miell, për arsye se varet nga madhësia e vezë dhe ka një niveli, nëse mbushni gotat për buzë duhet 800 më tepër, ë? I trazojmë derisa e heqim një grusht miell, derisa na formohet një brum që po të vendosim duart, unë e kam bërë në makineri, ai brumin gjit. E largojmë, e vendosim tryez me shumë fare pak miell dhe me një lukë gjallë e punojmë derisa nuk na ngjit, po mielli është, më falni, brumi është i butë. E vendosim ashtu siç është, një trup të vetëm brumin në një tas të mbuluar me celofan për të fermentuar pjesa e majas dhe brumi sigurisht që vjen, fryhet. E largojmë përsëri me atë grushtin e miellit që kemi lënë. E punojmë dhe ndajmë në kulaqe të tjilë që shiko sa janë fryrë.
Mua më duken si kukulaçet i bëra të vegjël, por që janë kanë fryrë. Oh, dhe janë të bukur shumë. Që rrezik se do të dalin çik të mbaj. Nuk ka problem. Tani kemi për të mbushur pitat. Kemi dy lloje parësie. Kemi dhe salam fix. Këtë ta mpresësh në fitat hola? Pa tjetër që po, shorzon ke marrë. Edhe këtë po. Kruga. Ma hapti mua këto të dyja. E mi regulon mi bën gati. Do të hedhim tek pitja në fillim një qik salt, sa për t'i dhe nga të shien maj hoshe. Më falni, se harova të them, kur kemi hedhur mjelin, ke mjeli do të hedhim dhe një lukë qaj kryp. Më basi të hedhim mjeli, në jo në fillim. Kemi dhe një djath të but që shkrin, më zjedhja shë juaja, mund të zjedhni ka nga më të ndryshme. Tani marë një hedh pak mjel këtu. Do të më falni mu të hedhë pak këtu, apo ullem edhe më vonë. Për recetën tjetër? Për recetën e dytë, s'ka problem. Këto do bëhen të buta, ashi si do bëhen. Të buta fare. Ato ka ndalë të bukra. Jo këshu. Lesi të ashtë do ja bëjmë me zili atyre që në shojnë. Do të hapim jo shumë, do tjetë këtu një si pet e trash. Kuna duhet peta e trash, në duhet e trash, se duhet, pra ndaj thonë pite, nuk i thonë byrek. Ja. Erdhëm këtu? Vajnë e ka brënda, ha? Nuk do të përdori më vaj. Do të hapim një pet me reze 20 cm. Urdhëro këtu. Ose me thik, ose me këtë prerjen e picës, duke filluar, ja, që t'jemi këtu, nga baza, një gisht më të trash, këtu. E lëm këtu pak, për sëri këtu, dhe hapim për sëri nga brënda, dhe pres me thikë her tjetër, se mos më ngjisi. Të t'ja japë thikët? Ja, po. Do të voglin apo të madhen? Se të madhen e mora që të pres sa fetat hollat. Unë me të madhen pres më kolaj, po. Ja, të japë të një. Do t'hedhim pak salcë, do fryen këto zërin këshu. Pak salës. Me qaj do këtë të parën, me parizien apo me shorzo? Me shorzo, me që e kam gati. Bjerë e shorzo. Urdhëro. Shumë e. Edhe të bëj gati parizierin ndërko. Po, shumë bukur. Ja. Ja. Mirë edhe një copë djath. E palosim kështu. E vendosim këtu. Dhe tani këtu anët. I bashkojmë këtu. Ma epë që ka të tepsim? Ja, dhe kjo këtu. Dhe e vendosim. Do t'i lëmë, da bëjmë brumin akoma dhe më të trash. Në regu. Unë po e lë këtu, që në rrasë se afroeni juve, për kamerën lartë nuk e vëdosit se i kanë të dyja vatrat ndezur, a më vjenë shumë kesh. Nuk ju ndimoj dotë. Biles t'i vë dhe kështu, prap nuk arridot. Po ja ku e kemi, shumë bukur. Që ta shojnë të leshikuesit, kjo është ideja, ta shihni ju që po në ndisht një nga shpia, pamjen finale. Katrina, kjo rizit të shplarë, qik dhe ta hedhim këtu? Ta shplarë tani dhe ta hedhim. Ose ka tjetra? Në regull, e bëj gati për recetën tjetër. Do tjetë në fakt një salate freskët, ashtu si që duam tani gjdo vakt në fakt, me oriz, edhe me perime dhe gjëre tjera. Pra du me thënë zëjavjull, se nuk do e hapim shumë brumin, e? Jo, do të hapim, po jo shumë petën e hollë, tjetë në qikë më e trash. Kombinuar me fix, mereni me mënë se qëfar arome dhe shijet mirë do të ketë, gjithmonë... Këtë i bëjmë qikë më të vogla, më estetikisht më të bukra. Në regullë. E rëndësishme është që ju të keni parasysh këtë gjë. Kur të shkoni në market, vetëm fix, asgjë tjetër. Dhe cilëndo nga shijet që të merëni, do të knashenim. Do t'ju pëlqej dhe do të kombinohet shumë mirë. Që të nga dali pak edhe sisimite. Tani, do një këto? Dhe parizirë? Kjo t'a hidhja unë, po. Ja dhe parizirë. Ja dhe. Ja dhe djathin.
Dhe me djathin. Ja, ku e keni dhe shportën plot, zgjidhni cilën do për e tyre, shije fantastike, po e rëndësishmja, është ajo që unë theksoj sa her ju të regoj për fix, që është freskia ajo që garantohet, cilësia e produktit dhe pa tjetër edhe fakti që punohet me teknologji gjermane dhe jo me standartet të tjera përveç sa tyre pra europiane. Mirë, unë do doja shumë të shohim pak recetën, teksa zonja Vjollca do të vendos edhe të dytën mbi tavë, e kam vendosur aty, e di që është pak larg, po për efekt kamere. Të lexojmë pak për bërësit, ja ku jemi, pite të mbushura me proshut dhe djath, për brumin, për bërësit që ju duen për brumin, janë pikërisht këta. Një gotë ujë vakët, një gotë qumësht, një luk gjele sheqer, 12 gram maja e thatë, 50 ml vaj vegetal, 2 të bardha veze, 600 deri në 650 gram miell, krip dhe një luk gjelle gjalp ambienti. Për mbushjen, keni 100 gram pure domate, proshut, salam, cilin version të doni ju, nga fix, djathi verdh, të verdha veze, susam për spërkatje. Pra mund të shtojmë edhe të verdha veze. Tani këto do t'i mbështesim këtu. Për mbulim. Po, edhe këto këtu, këtu. Mm. Ma afro që këse kam shumë. Po, zonja Vjollca, këtë drejtë se janë dhe këto të ndezura vatrat. Këtë, kjo së nga dalë e bukur se kemi hapur shumë. Po, e afrojmë këtu kështu. Ja, i lëmë kështu larë njëra tjetërës. Afroj më do të Klodi? Po, shumë mirë bon. Më mirë të jem afër Klodit. Edhe... Brumi ka ardhë shkëllqyshëm, e? Bash me ollën këtu. Ako e keo Klodi, se ti shohë është mirë e mirë. Ashtë. O kry. Dhe një nga... format që do t'i hapë tani zonja Vjollca, ta shohim akoma ja. Më me vëmendje. Ja, e hapim. Se si e bën. Duhet të jetë peta e trash, ja kështu, e trash, që të na dalin çik si simita, jo si byrek. E palosim kështu për gjysmë. Ja këtu, që të jetë çik me miell se na ngjitet. E palosim këtu? Po. Tani fillojmë. Këtu e presim kaq. Edhe këtu e presim kaq, prit. Të ndahet mirë. Ethika e madhe mund bën shumë më mirë punë se sa kjo. Ja. Dhe tani, shife, si u bën këto si dy kra. Ja, me shumë, ja. Dhe këtu na formohet një si bazë vezake. Kjo baza vezake, do të hedhim një lugë rafsh, ja kaq, me saltë. E hapim. Mund të hapën edhe me furqë. Mjaftër, sa t'japja të shien majhoshe. Dhe ta një vazhdojmë, barëm mirë këtë salami. Po. Që mos kërjem konfuzion. Ja. Marim, sa një kuti shkrep se duhet t'jetë djathin, po kjo nga që është i holë, unë po e bëjë kështu. Ose mund të vendosin edhe atë djathin që kemi në dolap për toste. Për toste, po. Ta një këtu kryojmë një bazë që ku të shkrijet djathi, të ri këtu brënda, mos na derdhet. Përëndaj të asha e para nuk u për mirë. Po besoj tani ishte shumë e qartë. Mos u shqetësoni për arsye se do t'i luajmë pasaj në fund me vezë, me susam, këtë pjesën e dukshme, dhe them që do të shisi është bërë brumi. Dalin super të mirë. Edhe me duar mund të hapim. Shumë e mirë, shumë e thjeshtë. Se i përket djathit, po mendoja në fakt që fiksi, ka dhe produktin që është me parizer dhe me djath bashkë në një paketim të vetëm, kështu që mund të përdorni edhe atë djathin që ka për tostet. Pra, do të hapet kjo sa është një pjatë e një filxhanit të çajit, jo filxhanit kafes. Pra, e palosim kështu? Është plava që porizim? Po, është plava, po nuk hapa ka pakë. Tani e bëra të rëmuj. E presim këtu? Edhe këtej? Siguroni që tjetë prerë mirë, se nga kryon problem pëstaj. Edhe tani e hapim. Ja.
këto në duke, pastaj duhet jenë të mbushur, të do duken sikur janë simite. Ja, do t'i shohim në fund fare kur t'jem pjekur pamjen e fundit finale, atë që pastaj bën të gjithë për vete dhe nuk kam betur gjithë tjetër për të bërë vetë se ta shionin maksimum. Është pite të mbushura me salam dhe djath, do t'a gjeni në rrjetet sociale në YouTube, mos harroni të klikoni për të parë edhe recetën nëse doni që ta gatuani një ditë tjetër dhe jo sot, që e pat direkt se si bëhet. Mirë. Besoj dal nga dalë ne mund të shkojmë në publicitet? U bë koha për publicitet? Mendo të kisha zëmbrumin unë. E, po. Ha, pra. Ikën koha, gjithsesi. Zëmbrumi mund bëhen edhe simite kështu, ëh, siç janë. Mm-hmm. Mund të japim forma nga më të ndryshmet. Është një brum. Shifeni vet kur ta shijoni. Ndërkohë ka dy shenja horoskopi të cilat vlerësohen shumë inteligjencën përpara bukurisë. Domethënë nuk u gënjekan kollaj nga paraqitja dhe të kush janë shenjat? Dy shenjat që kanë më vigjilente, mund ta them edhe kështu, peshqit dhe britçapi. Nuk mjaftohen thjesht me bukurinë, por vlerësojnë shumë më shumë inteligjencën. Shumë. Bukurinë e brendshme. Mire kanë. Mire kanë. Ajo nuk vdes kurt. Bukuria jashme... Si gënjen kopertina, baron jo. Baron një dit. Urdhëro, Klot. Edhe është e rall. Pa e vërtet, pa e është e vështirë pra për, tu, për të qënë aty. dhe për të gjetur, ma dje. Mirë. Tani, ja, të tregu qik edhe si do veprojmë ne për t'i lyrë. Po, dhe pastaj mund t'kalojmë se dy copë që mund vendosim këtu i mbarojmë gjatë publicitetit. Tani, me një furç. Me të verdhën e vezëve, po. Luajmë të verdhën e vezës, rreth e qark, të gjitha këtyre. Këto është mirë që t'i lëmë edhe një 10 minutës, sepse brumi kur punohet, sigurisht, nuk e ruan formën që t'jetë e bymyër. Atëherë i lëmë edhe një 10 minutës në furë, ndoshta, e më pasë, i vendosin fura e dinit qartë, e kinit qartë që duhet jetë e para ngrorën temperaturën 190 grad, 200 grad, dhe për 20-25 minuta këtu përfundon gjithë shka. Këtë djathi do shkri, pra ne duhen puthitur këto buzët e anët që prem, për arsye se mund në dali djathi dhe jashtë, por që bën shumë të shishme dhe këtë gjitha në një copë brumë, shien, ta mapsi në një shien e një pizze. Mm. Ej, ka, vërtet. Po, fisa që t'i japim ne Susamit. Susami ka rolin e vetë në shëndetin tonë. Bën shumë mirë për tretjen. Ka shumë të mira. Por, në rastin konkret, na bën edhe pak si kërce. Për qenë t'u kërcët? Edhe i e parom shumë të mirë. Po, sigurisht. Gjithmonë gjërat, brumrat që kanë buka, simitja, këto që kanë sësam, diferencojnë në shije, më më pëlqenë më shumë. Ja, ku e kemë, Klodit, asho është mire mirë, bashkë me teleshikuesit që po në ndjeki, ne do të vazhdojmë në fakt të mbushim tavën edhe pak, po, edhe se ka vënd. Po, edhe dy aty. Ndërko, mos arroni të bëni këtë recet, dhe unë duat ju jape dhe një herë tjetër të gjithë përbërësit, duke nisur që nga përbërësit që do t'ju duen për brumin, dhe më pas mbushjen. Atëherë për brumin ju duhen një gotë ujë vakët, një gotë qumësht, një lukë gjelle sheqer, 12 gram maja e that, 50 ml vaj vegetal, 2 të bardha veze, 600-650 gram miell, krip dhe një lukë gjelle gjalp ambienti. Ka që duhet për brumin, ndërsa për mbushjen, keni 100 gram pure domate, proshut ose salam gjithmon fix, djath i verdh, të verdha veze për të lyër në fund brumin dhe susamin për tas për katur. Tani, ne zgjodhëm parizer dhe shorzon, krudo,
në sportën e fix. Ndoshta ju mund të pëlqeni një lloj tjetër produkti, patjetër që mund ta përdorni. Por syt gjithmonë në market tek fix, sepse ato e kanë cilësinë, ato e kanë garancinë, freskinë, produktin shumë të mirë me një shije fantastike duke kombinuar erëzat aq mirë dhe traditën patjetër me teknologjinë moderne gjermane për ta sjellë produktin final tek ju, edhe të bukur, edhe cilësor. Sigurisht për këto nuk i hodha salcës brenda. As rigon, as një gjë, se doja që të më dominonte aromat që kanë vetë fix. Pjesa e fixit. Ja, këto për i bëjmë me parizier. Zoja Vilca, shkojmë në publicitet? Shkojmë, unë përfundova. Bëjmë një shkëputje të vogël, nuk largohemi për shumë minuta, shumë pak, dhe kur të kthehemi, do të vazhdojmë me një tjetër recet, e cila është e sigurt që do t'ju pëlqejë shumë. Së pari për të ruajtur linjat, së dyti për të shijuar si duhet edhe orizin, edhe perimet të ndryshme në një stin të nxehtë si kjo. Pas pak në Shije Shtëpie. Bashkë me zonjën Vjollca do të sillim tani një tjetër recetë e cila do të ketë shumë ngjyra. Kemi vendosur recetën e parë, pite të mbushura me djath dhe sallam në furrë. Ai dalloni dot aty në anë apo kaloj pak më kështu? Janë bërë buçko pak, jo, po si fryen. Janë aq të mira, kanë një aromë fantastike. Duhet të jetë ai ustaj që i dallon. Ustaj, ja, erdhi ustaj. Shpejt ustaj, shikoje pak çfarë mrekullie është bërë. Dhe besoj për pak minuta do t'i kemi gati në tryezë që t'i shohim edhe t'i shijojmë më pas kur të ftohen. Mendoj të kemë brumi akoma dhe më i trash, ajo pejta, do duke shta mamë si një sisimite, si pita. Mendoj, i vendosa t'i bëja dhe thosha si a gjëja do të emrim. Si bëj. Si t'i quajmë. Si t'i quajmë. Po mirë dhe pita e shu si u hapën quët. Po. Po. Tani, djathi ka shkrybë, e sa jo? Po. Tani, këtu, si që shikoni, nga të tenxherin që kishin vendosur në plakën tjetër, zjevëm orizin për 14 minuta, me pak kryp. Kjo tenxherja po zjen të gjitha perimet, që shikoni që janë perimet të freskëta, dhe fillojmë cila do më te për ko për të gatuar karota. E hedhim këtu karotën, më sillë dhe që kryp, apo e kam këtu, e kam këtu. Dhe sa të kalojnë 2 minuta me zjerin e karotës, do të filloj të hedhë pastaj bizelet, kungullin, domaten e kam pastruar nga farat dhe nga lëngu, dhe të presë dhe domatet në kubik njësoj si kungujt. Që t'jen njësoj. Ullint, në fakt kishim ullint të zi dhe isha koma më mirë, po unë mendoja se kisha frigorifer, po s'kisha, i kisha jeshil të jeshil të jenë gjithë tullë. Ma dhe i thash Katerinës, ka një popër se vjen të rezi. Shumë mirë. Po, janë shumë të mirë. Po e ndarim fakt këtë edhe si kuriozitet për njëra tjetërën që në rast se jeni persona që ju zë makina, mbajeni një kavanoz të til, ullinj, shturshive që nërish, pra këto që janë të zhytura, në uj dhe ju bëjnë shumë mirë, ju qetësojnë, e galoni atë rrugën e gjatë që mund të keni për para më qetë. Ty të zë makina? Varet nga rruga, po pati shumë kthesa më trullos. Po. Unë në jetë në ti mësë më ka zënë asë njërë. Bravo ti! Jo, zemi, sa mua më trullos për që me këtesa. Ja dhe domatet për bëhen gati në kubik. Dhe kështu pra një pjate pasur me ngjyra pa fund. Dhe ngjyrat tek perimet përkthehen në vlera nga më të ndryshmet në vitamina, minerale që në duhen. Dhe kjo do të jetë një salate ftohtë. Mjafton që ne basi ta përfundojmë. Ta mbulojmë me një letër telefon, pelikula dhe ta vendosim në frigorifer. Dhe kur vim pjestarë të familjes, kjo është marinuar me shijen e domates, me të kastravecit. Me të ullinjve. Më falë, po, me të ullinjve. Së është dhe ditë, sa të tani së shnatë, që më gjeti mua. Po të është një gjë që mund të ashtojmë të në një salat me orizë dhe të shkojmë. Jo, në faktu në bëjë edhe me perime të fresta, kuptohet, janë të fresta që po gatuhen për një 5 minut, por dhe me të fresta, domate, kastraveca, po, pa gatuara, e bëj shpesh, unë në veri bëj edhe makaronat, edhe salatën me orizë e bëj. E bëj se ja, mi afton vetëm një pjatë të tilë të konsumosh në darkë dhe je okej, je shumë. Po, e drejtë, i ka të gjitha. Ja ku i keni paka shumë edhe ngjyrat
që duken në tenxhere për momentin. A ta lexojmë pak recetën? Po, patjetër. E lexojmë sepse ka shumë nga ata që e duan edhe të renditur dhe patjetër që duhet. Atëherë, 240 gram oriz, 200 gram bizele, 150 gram misra, 100 gram ullinj, 200 gram domate, 200 gram kunguj ose mund ta llogarisni në cop, 2 cop, 200 gram karrota rreth 3 cop. Mesatare, ha? Mesatare, po, shumë të mëdha. Borzilokun e freskët, sa shi e jep, se freski, vaj ulliri, 2-3 lugë gjelle u thull, krip piper të zi. Po, 2-3 lugë gjelle, se se cili e ka shien e vetë sësaj do nivelin e aciditetit në. Tani, unë filloj e hedhë këshu rapët shtresa-shtresa, në një tas të mafë. Ja. Orizi që ke përdorur është basmat? Po, basmat, po, mund të përgatitet dhe me një oriz të parazer. A, shumë mirë. Po. Pjetër që do i dhe këto? Ja, hedhe dhe. Filloj me këto të këto të tani. Po. Edhe misrat. Super. Me njerë kërë të nëzirin perimet nga zirja, do t'i kalojmë në ujtë ftohët, edhe për të ruajtur në gjyrën, por edhe për t'i ftohër, se nuk hidhen të nëzeta, ma dje dhe orizin ashtu e bora, për arsye se duhet të ndërpres zirjen e tepërt, nësa tu të talëm ma shumë të ngrot, a i do vazhdoj të zbutet ato ma dhe më shumë. Por e kulojmë mirë, është kush që t'kulojt mirë. Në Klodi? E bësh asë gjithë tjetër në tryez të shtrosh diçka tjetër. Zakonisht kjo shtrojë dhe në drek dhe në dark, po unë e përdorë për dark më shpesh. Unë kësa e zonja Vjollca i shtojë vetëm një biftek, vishë. Po, se jo. Edhe një filet o fulem, varet si të ka rekomanduar mjeku. Edhe kjo jetë mjeku. Unë kështë më nuk ka shtojë do të bifteku në vishit. Mirë. Cilat me ndoni ju se janë shenjat që të regojnë se kemi të bëjmë një inteligencë të jashtë zakonshme. Mund të bëni një analizë të mëndimonit, që farë do vlerësonit të këdikush që të thone, a, që në ka njëri inteligentë kë. Shkurt, shkurt, po, jo përgjigjit gjatë, edhe pse artikulli ka të sa. Nuk fletë shumë, interesante, fletë pak, ama atë që e thotë, mirë. Në një mendim tjetër, kam, andi nga regjia, se mund të keni një rinjë nësë është inteligent apo jo, e daloj vetëm kur është me nerva. Pse zënja vjullë sa nga me nerva? Nëse jep indjetro. Qëndrosh, super inteligent. Kam përshtypjen, po, ata janë njërës që arrinë të kontrollojnë, kanë edhe inteligent. Nëse të sfidon në këtë moment, do t'i thuash më falë në qast. E, po, varë të diriku, shkon nga të smimi, se po që e nga të smimi kështu, gërgërgërgërgër, i themu në plagë. A ty s'ka, nuk mban më, uj pilafi. Me gjithate, si pas një artikuli, janë persona që ju pëlqen të bëjnë shumë shaka, të bëjnë humor, një nga rastet. U pëlqen që janë kureshtar, duhet mësojnë shumë gjëra, janë gjithë kohës në kërkim të kuptojnë se çfarë ndodhë. Shqetësohen edhe për gjërat voglat parëndësishme shpesher. Kanë vetë kontrol për të pasur zili e paparje, e gjete një nga pikat zënja Vjollca, dhe ju zë gjumi shpesh gjatë ditës. Të se di. Ne tjerë që kemi budalej, se së ne farë. Po e dhe të vetë kontroli me së ndritur, qaloj pak. Nuk e kam aq pik të fort. Si sa e bukur. Ne jemi vigilent. Jemi inteligent. Kështu që është ta që si jemi. Po i të shonjë një qikton. Edhe pjata me orizë di që jemi. Oh, sa e re mirë. Që bëhet andaj? Po e në hasja pak. A marrë në qikë në gjyrë? Po marrën pak në gjyrë, po edhe pak beso janë gati. Në ti kam besuar ata. Ta në prit. Se doja përmë këshu këtë. Super aromë, edhe nga Susami. Bukur.
Çdo bëjmë tani? Tani un kam hedhur pak kripë të orizit, por tek përbërësit e tjerë, jo, ja kaq. Mendoj që është mjaftueshme. Do hedh një dy lugë, unë edhe ke limoni dhe ke uthulla me dy lugë filloj. Pastaj kush që doj mund të hedhi përsëri. Vaj doke, çik vaj. Ja katër lugë patjetër. Jan, mendoj që janë zier mjaftueshëm ato. Janë gati, ti heqim atëherë. Po, do t'i kullojmë, do t'i shprehim. Ja, ja, se i kam unë. Shpecet ti e me taka kjo. Dhe kam frikë. Taka dhe me zi po i durojt sot. Avari. Mirë. Bukur, unë do t'ju ndimoj dhe njëherë tjetër me recetën, se bëjmë një renditje të përbërësve dhe jemi në regull edhe me këtë pjesë, që të mos ketë hatër mbetje, mos tonë, oh, nuk e të zëjë shumë herë dhe nuk arrita ti merja. Ju duen 220 gram oriz, 200 gram bizele, 150 gram misra, 100 gram ullinj, 200 gram domate, 200 gram kunguj ose 2 cop, 200 gram karota ose 3 cop në këtë rast, borzilok të freskët, vaj ulliri, 2-3 lugë gjelle uthull dhe krip me piper të zi pa tjetër. Po ja, të kullojnë dhe një qik ato, sa hodha unë, një lugë vaj apo dy? Se kështu shkurë? Një do kesh hedhur. Po. Se edhe si kur, zonja Vilsa, nuk të lëgë aq shumë pikatorja. Do shumë ko. Ja. Tre. Do më thënë, kjo është marinimi. Krip, usull, vaj dhe piper të zi. E vënd qik piperin se ka ndorë në lëgë. Aha. Ti kulloj dhe qik këto mirë. Duhen kulluar mirë. Shumë bukur. Shife. Do më thënë, pasi është mbushur kryesisht me perime. E pati ju se sa pak oriz kishtë, një gotë oriz. O bëjmë si sajtë. Mirë është? Shumë mirë. Bëm të gjithë keqë? Falem derit. E të vëmë të këtu. Ta një uzoja vjëllëta, po i siel këto, se në përshtypjën time janë drejt fundit. Janë bërë? Ta një nuk e dita ma. E shohim. Të zdua asta hapë. Ta një, do hedhim edhe një qikë ca gjepe borziloku këtu. Oh, qëfar pjate, fix nga ato që më pëlqejnë mua. Të freskta, të shishme. Po, shumë të freskta, borziloku me... Pa shumë kalori. Me du, po. Edhe një lukë tjetër që ta trazoj më mirë me lukë. Ja. Marrë një të madhe? Po. Mirë edhe atë lukë në madhe, si që ta... Ja, pa, si është bërë e përsosur. Klodit, për qënë? Ha? Ta dalë super e mirë. Tani, Katerina i vëvullën kësaj. Ja. Zënë Vilsa, po dishëm prapë këto, i këthejmë do të në tani? Da, shumë mirë janë ato, janë bërë, shkëllqyshëm. Mi. Vendosja ti shife. Tani, Klodi, shife Klodi sa i mëndë. Ash, Klodi, pse ma more me kamera atë se doli i shumëtuar? Ajo me e bukrat, ajo shë imja, për këte. Pe pas ka pas drejtë, o? O, more Klodi, pas ka pas shumë të drejtë. Klodi, gjatë publicitetit, në fakt, në bëri dhe ca parashikime. Po. Ca parashikime, fa. Po të doli fjale, o Klodi nuk e ti do me thënë. Se me këtë të doli me piten. Ajo fa shumë e bukur, tha atë e dua unë. Dhe halal të kesh, Klodi, është e jotja. Super të mira ka ndalë. Tani, këtë mund të lini dhe këtu, nëse keni në i pjatë salate të madhe, si që kemi në e këtu, që tjetë akoma dhe më edukshme, e vendosim në pjatë, shisa, sa e bukur që duket. Katerina, ti mund të marrësh një lugë e të aprovosh, se mund të në thuash, a do më krip, a do më krip, a do më uthu. Që unat të shiojnë të mamë. Qëfar do? Mund të më thuash se qëfar do? Do uthu më? Do dhe në qik uthu? Për mua mëse luaj fare. Oke. Për shumë, për mua do në dhe në qik vaj. Jo, shumë e mirë. Shumë e mirë, shumë. Në bëjtë qefi.
Se sa për e freskët ajo. Oh, sa e mirë. Duket vetë që është. Dhe lumshin duart. Çfarë mund të duash më shumë në një vakt? Të gjitha të mirat, e freskët, e shishme, me vlera ushqyese. Dhe pa tjetër edhe pitet që janë aq të mira, ja dhe kështu të dyja bashkë shkokan këto. Ja, provojni, provojni. Se goja lëng me këta aromën e mirë të këtyre piteve. Dhe ju bëftë të mirë. Këto ishin recetat për ditën e sotshme. Klodi? Aty, shkujdeze. Urdra. Se është e nxehtë tava. Provojni. Zonja Vilsa, shumë faleminderit. Ju bëftë mirë. Të lumshin duart. Faleminderit dhe ty për ndihmën. Dhe të iki unë tani. Të shkosh suksese, bashkë me rupafshim nesër. Dhe? Shihemi. Patjetër. Po iki. Mos ja jep gjitha këtyre çunave. Jo, secili ka të vetën, ka për të gjithë. Po duhet ta dëgjosh ndoshta nga fillimi që të kujtohet. Nuk ta shava. Jo. Jo, jo, shumë e bukur. Kur filloi ti shkruaj. Jam shumë e vogël për këtë faqe. Je ta, jam shumë e vogël për këtë faqe, jo, s'ka mundësi. Mirë. Temat e sotme, ti bëjmë një prezentim. Po, atëherë sot jemi këndshëm, në fillim do të jemi me një insert të përgatitur bashkë me Olesja Leçën, e cila njihet dhe dihet tashmë që është eksperte e bonton. Kështu që për disa rregulla për shtrimin e tryezës, por më shumë për disa kode etike të cilat duhet të dimë dhe për mënyrën se si vendosen serviset në tryezë, do ta ndjekim pas pak pas insertit. E mëtej do të jemi me avokaten Gentiana Qëndro për të folur për një problem i cili është më së shumti tani në verë, edhe pse gjatë gjithë vitit. Në rastet kur fëmijët, më falni, prindrit duan të marrin me vete fëmijët për të shkuar diku jashtë shtetit, mirëpo autorizimi nga njëri prind nuk është aq e thjeshtë të merret, ndoshta nuk është në Shqipëri, ndoshta janë të divorcuar apo probleme të tjera të këtij lloji, do të na e tregoj pak më vonë se si duhet të menaxhojmë situatën avokatja Genta. E më tej do të jemi me diabolikët, me Aida Baro dhe çfarë më pëlqeu shumë ishte sepse që në fillim thotë The Libër i Ndaluar, ja vlen për të lexuar, Katarina. Oh. Dhe që është i Libër i Ndaluar që ja vlen për të lexuar. Mirë se erdhe. Kënaqësia e jona. Në fakt ishte përkthimi Diana Çulit me Sapash, kështu që i shtohen vlera akoma më shumë këtij libri, do të ndalemi edhe tek përmbajtja e tij kur të jemi tek pjesa e tretë, kështu që unë ju ftoj të qëndroni me ne. Bëjmë një pauzë të vogël, një shkëputje të vogël publicitare dhe menjëherë më pas hidhemi tek inserti. Rikthehemi në shije shtëpie, në fakt për të mësuar një komunikim shumë interesant, komunikim të heshtur në restorant. Mund ta bëjmë edhe këtë? Në fakt jemi mësuar që zakonisht përveç se o shoku, o djali kemi dhe vetëm një trokitje gishti, mirë pa patjetër që kjo nuk është etike, nuk është e sjellshme, ne duhet kemi një mirësjellje gjatë komunikimit që kemi me kamarierin apo me çfarëdo lloj profesioni që të jetë. Kështu që për mënyrën dhe këtë gjuhën e pashkruar se si duhet të vendosim serviset në tavolinë apo në enat që kemi përpara, por të treguar se çfarë kemi nevojë me anë të tyre, do t'na tregoj Olesja Leço. Kam një gjuhë të caktuar tavolinë, të cilën është mirë ta dimë të gjithë. E pikërisht për këtë, se çfarë duan të flasin, po themi lugët dhe pirunët apo pjesët e tjera të shtruar në një tryezë, do të jemi sot me Olesja Leçon, ekspertë e bonton, këtu në Radisson Collection. Supozojmë që sapo jemi ulur në tavolinë. Çfarë duhet të presim? Po në qoftë se jemi duke darkuar gjëja parë që ne bëjmë, pasi shohim një tryezë të shtruar mirë, gjëja parë që nuk duhet haruar asnjëherë është peceta. Peceta që të ndron gjithmonë në krahun e majt, pra këtu ku është e vendosur, dhe është gjëja parë që ne bëjmë. Pecetën e përdorim gjithmonë në formë zarfi, pra kështu siç është, dhe vendosim mbi prehër. Kjo është gjëja parë. Në formë zarfi sepse edhe kur do duhet të fshim buzët, i fshim gjithmonë në pjesën e brendshme. Në mënyrë që të mos ndodhim as fustanin ton, po as mos tjetë një pamje shumë e shumtuar për kamarierin që do të na shërbejë apo edhe për të tjerët që kemi plan nesh në tryezë. Pasi kemi bërë të hap. Shikojmë vendosjen e serviseve, shikojmë vendosjen e gotave.
çfarë bëj? Tani ne kemi improvisuar një tryezë siç do të ishte, pra një tryezë pa shumë servisa, pra një tryezë ku do të kemi vetëm një pjatë po themi qendrore, por patjetër që mund të jenë edhe më shumë, deri në tre pyrynë dhe tre fika më shumë nuk lejohet të vendosen mbi tryezë. Çdo gjë që vjen apo çdo pjatë vjen e shoqëruar me servisin e saj. Kemi gjithmonë në të majtë sipër kemi pjatën e bukos po themi që qëndron, ndoshta edhe nëse do të kemi atë salcën apo gjalpin që mund të përdoret, qëndron gjithmonë fika e bukos po themi apo gjalpit qëndron gjithmonë mbi pjatën e bukos, pra kështu siç e kemi vendosur. Shohim gjithmonë, un kam bërë një improvisim të gotave më kryesore, do thoja që ne i hasim dhe i ndeshim më shpesh për të qenë të gjithë për të mësuar diçka. Gota që ndeshim më shpesh është kjo. Kjo është gota me bulë, e bulzave, që mund t'jetë një prosecco, një shampanjë, një verë me bulza. E shohim ndonjëherë gabimisht të vendosur këtu. Ky është gabimi më i madh që mund të ndodhë. Pse? Sepse duke qenë se gjithash më kuptojmë dhe njohim që kemi gotën tumbler, që është në stilin amerikan dhe është gota që ka zëvendësuar edhe gotën me from për servirjen e ujit, pra kemi të gotën më klasike, që qëndron gjithmonë në majën e thikës që pozicionohet gjithmonë në krahun e djathtë, dhe shohim shpeshherë të gotën që dhe në shtrime darka të rëndësishme e shohim këtu. Ky është gabimi më i madh. Kjo është për një verë me bulza e cila është një verë e thatë, nuk mund të jetë kurrë e ëmbël dhe nuk mund të qëndrojë asnjëherë në pjesën e fundit, pra që do të shoqërojë ëmbëlsirat tona, sepse ëmbëlsirat nuk pijen kurrë me një verë me bulza. Absolutisht, kjo do të ishte një verë që do të shoqëronte të gjithë pjatat tona të kripura, madje edhe të gjithë ushqimin, por asnjëherë ëmbëlsirat frutën. Pra ky është një gabim që nuk duhet të ndodhë. Nëse do të kemi një shtrim të tillë, kemi verë me bulza që mund të jetë një verë mirëseardhje, mund të jetë për aperitivin që ndron këtu. Vera e ëmbël, një shampanjë e ëmbël, asnjëherë e kripur që do të shoqëronte frutat apo të ëmbëlsirën, do të qëndronte këtu. Pra, kjo është një rregull që e shoh shpesh dhe ai edhe më pëlqeu që ta theksojmë sot. Bjoj më tej? Po, gota e verës është gota më klasike që njohim të gjithë. Kemi marrë një gotë verë të përgjithshme, sepse do duhet një rregull shumë i gjatë nëse do duhet të ndanim të bardhën të kuqen. Por unë dua të them edhe diçka tjetër. Edhe këtë më kujtove tani. Ne dim gjithmonë që vera, kryesisht verat e bardha, se tani është edhe stimna dhe konsumojmë të bardha, i mbajmë në këtë pozicion, në front. Pa tjetër, edhe për elegancë, për mbi gjitha edhe që të mos japim temperaturën e dorës, se trupi jon ka një temperaturë të 36 gradë, kështu që do të ndërhynte te një verë që duam ta konsumojmë të ftohtë në verë. Shoh shpeshherë dy gabime që ndonjëherë më vjen të qesh. Kemi tani këta somelierët elegantë që e mbajnë kështu. Të pozicion verë mund ta mbaj vetëm një somelier i vërtet. Po absolutisht një person që është duke konsumuar nuk është elegant. Ashtu tjetër gabim është edhe ky gishti i vogël që mendon që ta bën elegant, por që është gjëja më e shëmtuar. Pra ky gishti s'duhet të jetë kurrë kështu. Okej. Gjithmonë këtu. E mësuam edhe një gjë. Asnjëherë nuk na bën më elegant, por përkundrazi më qesharak. Kjo është për sa i përket verës. Me që kemi festa dhe patjetër konsumohet, duhesh e thënë. Në qoftë se shohim më shumë servise se këtu, pra, siç e thamë edhe në fillim, nuk ka asgjë për të shqetësuar, do t'i japim këshill gjithmonë të gjithëve, fillojmë nga skajet. Është shumë e lehtë, është shumë praktike. Nëse duam të kërkojmë diçka, shtesë apo nëse duam të tregojmë se na pëlqeu shumë ushqimi apo nuk jemi dashur të kënaqur apo duam të bëjmë një pauzë. Në fakt, po, patjetër, është gjua e komunikimit që ne kemi me kamarierin. Në momentin që un jam në këtë lloj pozicioni, un jam duke pushuar dhe kamarieri nuk mund të vitet më pyesi për ta heqë pjatën. Kjo është forma me të cilën un pushoj. Në momentin që ne i marrim për herë të parë, po themi servisin, thikën dhe pirunin dhe i ngrim pra nga mbulesa, nuk i vendosim më kurrë në mbulesë. Kjo është e gabuar. Totalisht, ky pozicion nuk mund të jetë asnjëherë. Cika dhe piruni qëndron në këtë formë, pra në momentin e parë që ngrihen, nuk vendosen më mbi tryezë.
Po jemi duke bërë një pauzë. Është edhe shumë vënd të zgjidhet. Jo, është çështje higjiene. Këto peceta dhe mbulesa të bardha, pra kur themi në darka të rëndësishme, nuk është mirë që të ndodhin. Pra jemi tek momenti i pauzës. Pra jemi duke konsumuar, biseduar me personat që kemi rreth rrezës dhe kamarieri nuk do të marr pjatën. Në momentin që ne duam të tregojmë që jemi gati për pjatën e dytë, jemi kështu. Në momentin që unë kam të vendosura në formë kryqe, pra tikën dhe pirunin, unë po i komunikoj pa folur kamarierit që jam gati për pjatën e dytë. Pra është ky lloj pozicioni. Në momentin që kemi përfunduar në kulturat ndryshme, unë preferoj këtë. Drejtë të dy. Ose, kjo, mund të ishte. Por gjithmonë, piruni duhet jetë i ngritur lart dhe tika në kratë të ti. Mund të ketë dhe një formë që duam të tregojmë që nuk na ka pëlqyer ushqimi dhe këtu një kamarier i përmendshëm do të jetë ai që do ta vëre. Kështu ne tregojmë që nuk jemi të kënaqur me ushqimin, por mund edhe të na ketë pëlqyer shumë. Kjo është kjo. Kjo është që është një nga format e mbarimit, pra siç tregojmë që mbaruam, por edhe forma që komunikojmë për të falendëruar shefin, kamarierin dhe gjithçka kemi konsumuar atë mbrëmje. Peceta e papalosur tregon që kemi përfunduar. Dhe peceta vendoset vetëm në fund përsëri në tryezë, sepse gjatë kohës që ne konsumojmë, do duhet të largohemi, vendoset gjithmonë në krahun e karigës. Dhe vetëm në fund e papalosur vendoset për treguar që unë kam përfunduar, gjithmonë në krahun e majt. Faleminderit shumë për informacionet që na dhe. Shikues të dashur, ne bashkë do të shihemi sërish në incidente të tjera. Kalofsh i bukur. Uroj t'i mbani mend këto shenja të thjeshta të vendosjes së serviseve tuaja përpara për të komunikuar kështu pra me stafin dhe mbi të gjitha edhe stafi ta di përkthimin e veprimit të mos jetë nevojshme që më pas të shtoni fjalë. Atëherë do të shkojmë në publicitet, bëjmë një shkëputje të vogël dhe kur të kthehemi, biseda në të cilën do të ndalemi ka të bëjë me të drejtat tona dhe detyrimet sigurisht, me avokaten do të flasim. Çfarë duhet të bëjmë në rast se njëri nga prindrit nuk është prezent, nuk është në Shqipëri, apo është një çift i divorcuar, e raste nga më të ndryshmet, fëmia në mes, duam të marim të uthëmi jashtë vendit, si duhet veprojmë, gjyshrit, edhe ata duhet jenë të vëmendshëm, publicitet, pas pak ti mësojmë ca gjëra. Informohemi, me qënë se jemi në sezonin e pushimeve, ka nga ata të cilët nuk kanë mundësi të nisën të dy një herësh me fëmijën apo fëmijët. Kështu që do ta nisim edhe me disa raste hipotetike për të kuptuar qartazi se cilat janë procedurat që duhet të ndjekim si veprojmë për të udhëtuar jashtë vendit me fëmijët tanë. E nisim me një rast të tillë, të tipit njëri nga prindrit e ka të pamundur për arsye pune që ndronë në Shqipëri, tjetri vendos të shkojmë pushime me fëmijën. Si duhet veprojmë në këtë rast? Atëherë, në raste të tilla duhet kemi parasysh që fëmia gjithmonë duhet të jetë i shoqëruar me prindin deri në moshën 18 vjeç. Pra mbi moshën 18 vjeç, të paktën në bazë legjislacionit ton, fëmia mund të udhëtojë dhe i vetëm, pa patur nevojën e këtyre autorizimeve. Ky rasti që thoni është rasti më ideal. Pra kemi në brenda një familje të rregull, prindrit janë domethënë dhe duhet që njëri prind, ai që i cili nuk mund të jetë në këtë udhtim bashkë me fëmijën dhe me prindin tjetër, duhet pa tjetër që para një noteri të nënshkrua një loj deklarate i cili dakordson dhe është dakord që prindi tjetër të udhëtoj me fëmijën. Por çfarë duhet kënë kujdes në këtë rast? Duhet të përcaktojnë shumë mirë vëndin ku do shkojnë, a fatin me të cilën fëmija do tjeti a shtetit, pra duhet tjeti përcaktuar shumë mirë data e nisjes dhe data e këthimit të fëmijës, të gjitha kredencialet e në prindit pa tjetër shoqërues të fëmijës dhe një kohësish adresa e sakt se ku do shkoj fëmija. Në rast e janë pushime të planifikuara, është kësajt i bashkangjitet një kohësish dhe bileta e vajtjes dhe këthimit në qoftë se do të shkojnë tek të afërmit e tyre, sepse jo gjithmonë mund të shkojnë me pushime e diku të organizuara në hotele apo ku diku tjetër, po mund të udhtojnë edhe tri të afërmit e tyre, pa tjetër duhet jenë adresat e sakta se ku do shkojë fëmija. Pra nuk mund të thua që fëmija do shkojë do udhtojë me mua në Itali, dhe ti të alësh për një vënd kaq të madh se ku do shkojë fëmija, ku do paraqitet fëmija.
Patjetër to janë të dhëna të cilat shënohen në mënyrë eksplicite dhe të detyrueshme në këtë deklaratë që lëshon prindi. Në rast se nuk bëhet, ku haset pengesa? Nuk lejohet fëmia të dalë jashtë kufive. Po. Ëh, e qartë. Nuk lejohet fëmia të dalë, domethënë direkt kthehen. Prindi tjetër nuk është ndodhet në Shqipëri, por është jashtë vendit. Pra kemi të bëjmë me një babaj emigrant. Familja të cili do të shkojë në Greqi, Itali, përgjithsisht. Nëse babai mund të shkojë me babai për ta vizituar. Fëmia, familja është në Shqipëri, babai është me punë jashtë dhe kërkon të marrë fëmijët apo të shkojë familja për një vizitë jashtë. Tham, këto janë rastet ideale ku prindrit në mes tyre kanë një mirëkuptim për të dhënë këtë deklaratë. Edhe në këtë rast, prindi i cili ndodhet jashtë Shqipërisë, do ta lëshojë një deklaratë të tillë në tek një noter i vendit ku ai ndodhet. Në duhet të theksoj diçka që kjo deklaratë në rast se do të bëhet në Shqipëri, duhet patjetër të jetë me pull apostile. Nuk njihet nëse nuk është e apostiluar që e themi ne, dhe njëkohësisht duhet jetë përkthyer ose me gjuhën e shtetit ku ata do të vënë, ose minimumi të jenë në anglisht. E njëjta gjë dhe e anasjellta në rastin kur prindi ndodhet jashtë shtetit. Për arsye nga më të ndryshme dhe kërkon që t'i vej familja për një pushim disa ditore bashkë me fëmijët. Të njëjtën gjë do bëj edhe ai atje ku ndodhet. Do bëj një deklaratë të ktill i cili lejon që nëna apo babai, prindi tjetër të shoqërojë fëmijën në këtë udhtim, duke i dhënë dhe këto kredencialet. Edhe ajo përsëri duhet të jetë një dokument i apostiluar. Vjen këtu në Shqipëri, e dërgojnë në Shqipëri, përkthehet edhe këtu dhe më pas fëmijët janë të gatshëm për të udhëtuar. Pra në asnjë rast nuk duhet të mungojë kjo letër ose nuk duhet të neglizhohet marrja një deklarate të tillë, sepse ndodh që sapo ju mund të jeni përgatitur për udhtim, të keni prerë biletat, keni bërë gjithçka gati dhe në kufi më pas ju thon ktheuni mbrapsht sepse nuk ju lejohet të udhëtoni. Edhe normalisht është serioze, nuk është gjë e vogël. Po në rast se janë gjyshrit ata që duan të udhëtojnë me nipin ose mbesën. Po, në bazë të legjislacionit tonë. Fëmia ka të drejtë udhëtoja shtetit vetëm me gjeneratën e parë të afërmet të tij, që do të thotë është gjyshi, gjyshja, motra, vllai, halla, tezeja, xhaxhai dhe daja. Pra nuk mundet dot të udhëtojë me kushurinjt, me të njohur, me miq të afërm të tjerë. Vetëm me këta ka të drejtë dhe lejohet të udhëtojë. Përsëri do të merret deklaratë, por në këtë rast duhet deklaratë nga të dy prindrit, jo vetëm nga njëri. Të dy prindrit duhet të jenë dakord që fëmia e tyre të udhëtojë me të afërmin, me këtë që përmendëm më lart, por njëkohësisht duke dhënë dhe të gjitha të dhënat ato që tham. Vendi ku do qëndroj, sa ditë do qëndroj, nga cili kufi do dali, si do udhëtoj, pra të gjitha këto të dhënat, adresën e saktë atje ku do shkoj, do qëndroj dhe një numër kontakti të vendit ku ai do qëndroj, domethënë ku do t'i kaloj këto ditë. Ne morëm rastet ideale, le të themi ato më të qetat fillimisht, por mund të ndodhe edhe që mes prindërve të jetë edhe një divorc. Po. Dhe normalisht marrëdhënia nuk është njësoj. Si veprohet në këto raste? Njëri nga fëmijët, pra fëmia qëndron me njërin nga prindrit, ka kujdes të rinë, po marrim mamaja për shembull. Mund të udhëtojë ajo pa një dokument nga babai, edhe pse është divorcuar? Atëherë, në shumicën e rasteve ose nuk arrin ta kuptojnë këtë gjë, sepse mendojnë që një vendim gjykate dhe dhënia e përgjegjësisë për të rritur fëmijën, e kujdestarisë më shumë, asaj t'i jep të drejtën që të shkojë ku të dojë me fëmijën. Kjo është pengesë përsëri. Pse? Sepse asaj t'i është lënë fëmia në mirë rritje, ka përgjegjësinë prindërore, por kjo nuk do të thotë që është hequr përgjegjësia prindërore prindit tjetër, pavarësisht se fëmia nuk jeton të 7 ditët e javës me prindin tjetër. Dhe në këtë rast duhet patjetër të merret miratimi i prindit tjetër të fëmijës. Ka raste nga eksperjenca jonë që fëmijët janë përsëri të, domethënë, e kuptojnë këtë gjë dhe e japin, por ka dhe nga ata prindër, të cilët për arsyet e tyre nga më të ndryshme, ndonjëherë dhe për inat personal, nuk duan që fëmia të dali, jo se nuk duan që fëmia të mos shkojë të bëjë pushime, por e përdorin këtë si një lloj presioni për prindin tjetër. Për arsyet e tyre pak rëndësi ka. Dhe në këtë rast ai që e vuan më shumë është fëmia, sepse përgatitet gjithë vitin për të shkuar ta zënë me nënën të kaloj 5 ditë pushime në plazh jashtë dhe pengohet pikërisht nga ky autorizim. Nuk ka zgjidhje në këtë rast. Jo, ka dhe në këtë rast zgjidhje. Por, do të thoja që nuk duhet lënë për minutat e fundit, për ditët e fundit, sepse me ndryshime që janë bërë kodit të familjes, edhe në këtë rast prindit i cili ka kujdestarinë e fëmijës dhe ndjesh pikërisht në këtë pengesë dhe në këtë mosdhënien e dakordësisë për të lëvizur fëmia jashtë nga prindi i dytë,
Në këtë rast ata mund të drejtohen me një kërkesë gjykatës. Por duke patur parasysh se si shkojnë procedurat gjyqësore në këtë rast, se si janë hallkat që duhet të kalojnë, kjo nuk mund të bëhet për një periudhë shumë të shkurtër. Pra nëse ata kanë planifikuar të nisen në gusht me pushime, nuk munden dot të bëjnë një kërkesë një javë përpara pushimeve, sepse nuk do ta kenë të mundur që gjykata t'u japë këtë autorizim për daljen jashtë të fëmijës. Dhe ky zakonisht është vendim që jepet për një lëvizje. Nuk është se jepet, nuk jepet afatgjatë. Kenta, meqense jemi në këtë pikë, nëse në fillim prindi thotë për shembull, nuk kam planifikuar pushimet në gusht, po edhe në prill thotë po unë do lejoj vajzën time, djalin tim që të udhtojë me prindin tjetër që është kujdestar. Ama në momentin e fundit nuk dëshiron që ta jap këtë autorizim që ne themi. Sa vlen pra koha kozgjatja e autorizimit, po. Atëherë, nëse ne ja marrim që në prill me çështë të gjejmë më ditë të mirë, na vlen për në gusht të dilit me kushtet. Po mund t'ja marrim në prill. Por në rast se ka përcaktuar sakt datat se kur do lëvizi dhe ku do shkoj, sepse autorizimi është për një lëvizje, për një hyrje dalje. Dhe në qoftë se ti përcakton që unë e lëshoj autorizimin sot, dhe fëmia do dali në gusht nga data 1 deri në datë 10 gusht, do shkoj me pushime me nënën e ti të planifikuara këtu, sepse rezervimet kur janë të këtilla bëhen kohë më përpara, atëherë autorizimin ajo ka marrë. Dhe është i vlefshëm, sepse nuk është me datë skadence. Nuk ka mjafton që ti të përcaktuar sakt. Data kur do dali fëmia, data kur do kthehet në Shqipëri, vendi ku do shkoj dhe me cilin do udhëtoj. Dhe adresa e saktë, sigurisht. Mund të ketë raste në fakt edhe mes çifteve të cilët janë divorcuar, por ai prind që ka detyrime vetëm financiare, për shembull, le të themi të dukshme, sepse natyrisht ka dhe detyrime të tjera të qenit prind pranë fëmijës. Por që nuk ka kujdestarinë, kanë fjalë, nuk jetojnë bashkë. Duke qenë se deri diku ai e ka zhveshur veten nga këto detyrime dhe pikërisht në këtë moment kur i duhet me shkrim të shfaqet në jetën e fëmijës dhe nuk pranon. A mund të jetë një lloj mund të jetë më e lehtë ndoshta për prindin tjetër që e ka kujdestarin të mos e marr shumë parasysh këtë prind? Normalisht kjo nuk do të thotë që nuk duhet t'ia marrë miratimin. Nuk janë dy gjëra që ecin paralelisht. Pra detyrimin ushqimor që e ka ligji të prindit të jo kujdestar nuk ka lidhje me atë drejtën që ai duhet të ushtroj për mënyrën të daljes së fëmijës jashtë. Pra nuk mundemi ne t'i themi meqense ti nuk e paguar dhe nuk e kujtuar deri më sot për fëmijën tënd të paguash detyrimin tënd ushqimor, atëherë unë nuk kam pse të pyes ty për të nxjerr fëmijën, për të udhëtuar me fëmijën jashtë apo jo. Jo, nuk munden dot të thon këtë gjë. Pavarësisht, ai detyrimi ushqimor i fëmijës ngelet detyrim për prindin dhe ai ka mënyra të ndryshme se si mundet t'ja marri këtë lloj detyrimi, sepse nuk është punë dëshira. Detyrimi ushqimor nuk është me dëshirë. Është një, prandaj është detyrim, quhet detyrim. Por ama, udhëtimi jashtë i fëmijës kërkon në mënyrë të domosdoshme dhe miratimin e prindit tjetër. Po mund të shërbejë një lloj presioni, ti thuash prindit tjetër që ti ma jep mua tani këtë, sepse ti deri më sot pse pengon fëmijën që të lëvizi, të bëj pushime, të argëtohet jashtë, të shkojë për shkollim, sepse nuk janë vetëm pushimet, ë? Vjen dhe shtatori, tetori dhe ka shumë prindër të vetëm që kujdestar të fëmijëve që kanë mundësi ta çojnë fëmijën me studime jashtë. Por kemi parasysh që studimet nuk janë vetëm studimet universitare, që shkon fëmia në moshën 18 vjeç dhe në këtë rast nuk ka nevojë që të marrë miratimin e prindit për të udhëtuar, por janë shkollat verore, janë këto para universitare që fëmijët shkojnë në moshën 17 vjeç ose 16 vjeç e pak. Pra deri në këtë moshë ai mund të kryejë një cikël tjetër studimit që mund mos jetë këtu në Shqipëri, por i duhet të jetë jashtë. Dhe edhe në këto raste duhet patjetër miratimi i prindit tjetër. Dhe prandaj thash pak më përpara që nuk duhet ta lëjnë për në ditët e fundit, të kujtohen që 5 ditë përpara po prit mua tani, kur vajta për të prerë biletën që fëmia të udhëtoi jashtë, më thonë ata të agjencisë ku e ke dhe autorizimin e prindit tjetër. Nuk duhet ta lëmë për ditët e fundit. Të paktën për gjëra që i kanë të organizuara më përpara, duhet të kujtohen për të kryer këto veprime muaj më përpara. Në rast se ka edhe arsye shëndetësore në mes, a duhet vërtetuar me ndonjë dokument për shembull prindi tjetër? Në të gjitha rastet duhet me dokument. Do me thonë, tham, edhe për thjesht për pushime të shkosh, duhet të kesh prenotimin. Thjesht do shkosh tek prindrit, tek gjyshrit jashtë. Për sëri duhet të kesh një lloj të miratimi ose një lloj garancie për atyre që do vi tek mua dhe unë i kam mundësi që ta mbaj fëmijën dhe do që ndroj tek mua. Aq më shumë nëse do shkoj për të ushuruar, për të kuruar, për arsye shëndetësore.
përsëri duhet të ketë të paktën të gjitha ato, domethënë korrespondencën që mund të ketë kryer prindi kujdestar me spitalin ku do shkojë fëmia, sepse është abuzuar shumë herë dhe me këto raste, është thënë që do shkojë për kurim. Dhe në kur i kanë kërkuar çfarë problemi ka fëmia, nga çfarë vuan, çfarë sëmundje ka, më sill dy analiza të paktën që unë të bindem që fëmia hyt është i smur. Nuk kanë sjellë asnjë. Dhe pikërisht shtimi këtyre rasteve abuzive ka bërë që të shtohen pasaj dhe masat shtrënguese. Besoj dhe në rastin për shembull kur janë të divorcuar por njëri prindësh jashtë, po e njëjta procedura. Atje ku ndodhet ai, do kërkoj, domethënë do bëj këtë deklarimin. Ka ndonjë moshë kur për shembull në rastet e divorcit mund të merret parasysh edhe mendimi i fëmijës për këtë aspekt? Në rastin për të dalë jashtë, nuk është se është ligjëruar diçka e tillë. Është ndryshe siç ndodh procesi i zgjidhjes së divorcit që fëmijët mbi 10 vjeç pyeten se me cilin prind duan të rinë dhe më pas vendos gjykata në bazë të bindjes që ajo ka krijuar, në bazë të vlerësimit psikologjik që ka dhënë eksperti në procesin gjyqësor. Nuk është diçka ligjore, domethënë nuk është diçka e detyrueshme që të pyesësh fëmijën. Sepse në këtë rast fëmia patjetër që do thotë unë dua të rri me prindin që ka kujdestar, domethënë dua të shkoj me pushime me prindin me të cilin u rri gjithë vitin. Por nuk është diçka e detyrueshme. Po në rast të prindi jo kujdestar, kërkon që të marr fëmijën me pushime. Fëmia nuk pranon, e zëm, nuk dëshiron. Është e detyrueshme? Jo, nuk e detyron dot. Normalisht. Jo, nuk e detyron. Se u munduam që ti marrim si rast hipotetike që edhe dëgjuesit, teleshikuesit kanë do të gjejnë veten në një prekurë. Nuk e detyron dot fëmijët të shkojë, domethënë. E vetmja gjë, përsëri, por që nuk është, domethënë, unë nuk për veten time si avokate nuk e rekomandoj sepse do prishet ajo marrëdhënia prind fëmijë. Është momenti kur vendimi i gjykatës ka dhënë ka dhënë pikërisht kalimin e pushimeve disa ditore tek prindi jo kujdestar, sepse gjykata shpreh gjithmonë në këtë rast mënyrat e takimit të prindit jo kujdestar me fëmijën. Mund të jenë ato ditët të fundjavave gjatë muajve, mund të jenë pushime dimërore të ndara, 3 ditë tek njëri prind, 3 ditë tek prindi tjetër, pushimet e gushtit, 15 ditë tek njëri prind, pjesa tjetër me prindin kujdestar. Dhe në këto raste, përsëri, unë si avokate në rastet e mia, nuk e rekomandoj që prindi të tregohet shumë autoritar. Janë ditët e mia dhe ti do vish domosdoshmërisht tek mua me pushime. Sepse në këtë rast do prisheshe marrëdhënia dhe ajo pak punë që bëhet ose shumë punë që bëhet për të ruajtur marrëdhëniet. Fmi, print, do të prisheshe në këtë rast, do shkatroheshe, është më mirë të lihet gjithçka, do të thonë të rrjedh gjë shumë natyrshëm që vetë fëmia të kërkoj të shkoj tek prindi. Ato ditë ose edhe ditë të tjera ose të qëndroj dhe më shumë se ajo 2 javë që mund t'i ketë dhënë gjykata, sepse varet se si ndërtohen marrëdhëniet prind fëmijë dhe si ndihet fëmia në tek prindi tjetër, domethënë. Shumë faleminderit. Mendoj se kemi qenë goxha të qartë dhe konciz. Faleminderit shumë. Shkojmë në publicitet dhe kur të rikthehemi do të ndalemi tek libri. Besoj të gjithë tani si në sezon pushimesh, ndaleni tek librat dhe bëni për zgjedhjet. Ne po ju ndihmojmë gjatë këtyre ditëve. Diabolikët, vetëm pas pak. Qëndroni me ne. Çdo libër i ndaluar ja vlen për t'u lexuar, koleksioni Skandal. Dhe unë bëra një gabim pak më parë, e thash diabolikët, është diaboliket. Domethënë e kemi me gjinin femërore. E kanë ata me gjinin femërore, duke qenë se është një shkrimtar, është një burr që ka disa zakone, ka shërritur në një ambient të caktuar dhe bëhet fjalë për vitin 1874. Janë 6 novela që na rrëfejnë për 6 gra të ndryshme. Në përmjet kujtimeve të këtyre dendive ose këtyre donjuanve, po që janë donjuan në një farë mënyre të përvuajtur dhe të zhgënyuar, sepse ndonë se kanë pasur gra pa fund në jetën e tyre, njëra prej tyre i ka zhgënyuar, i ka plagosur. Pra dhe ata kanë një dhemb, këtë themi, në zemër. Ndaj kuptohet që Dori Vi, duke qenë edhe pjesë e epokës Belle Époque në një farë mënyre, është shumë përfaqësuesi i shtresës aristokratike të Francës së asaj periudhe. Dhe këto gra janë inteligjente, janë të zgjuara, janë të shkatha, janë misterioze, janë joshse, që i
me hiret e tyre, jo vetëm fizike, por edhe shpirtrore, edhe sensuale, i joshin këta burra duke mos i lënë të qetë jo vetëm në atë periudhë që përjetohet historia, por mbeten të pashlyera në kujtesën e tyre. Ndaj, prandaj janë edhe diabolike në një farë mënyrë. Ama që më bëri përshtypje shumë ishte edhe kopertina. Edhe shmangacuese më duket. Kemi ideuar këtë sfondin me një mur të krisur, duke dhënë idenë e krisjes së normave dhe rregullave tabu, dhe kuptohet që sipas tematikës së librit, në këtë libër duhet të falenderoj Florinda Zonjën, që është ilustruesja e kësaj kopertine, e cila ka arritur, domethënë, të kapi thelbin e këtyre grave që janë sa të dashura, sa djallëzore, por aq edhe do të thosha emancipuese në rolin e tyre në shoqëri. Janë shumë të lira këto gra, por jo të lira dhe të shturura. Është tjetër gjë të jesh e lirë dhe e shturur, por tjetër gjë të jesh e lirë dhe me normat e tua dhe me ndjesitë dhe duke respektuar pra ndjesitë dhe dëshirat e tua. Kështu që nga përshkrimi në fakt që ju bët, është për mua përshkrimi i gruas aq të bukur që ka qenë edhe në vitet ndoshta 1800-të ndalët ju, po ndoshta edhe diçka më vonë. Jo sa unë njoh aq mirë, po të paktën nga interneti mundesh edhe të shohësh klasin që kanë patur dikur gratë, duke nisur që nga veshja, seksonin belin, nxirnin pak kyçet, pra ca detaje të vogla që nxirnin feminilitetin me aq elegancë, gjë që më vjen kaq keq që mungon tani, sepse ishte ndoshta në një moshë fare të re, 18-20, po me një qëndrim aq të drejtë dhe të bukur sa jo vetëm fakt tek vajzat, edhe tek djemt ka një ndryshim tekstuar, se nuk dua të gjykoj vetëm vajzat në këtë aspekt. Atëherë kanë qenë djemt me atë shumë shik, me atë këmishën e burrë. Si parasysh që kjo ishte pjesë e aristokracisë. Populli thjesht nuk ishte këtë gjë. Ishte jo dhe aq, po prap dallon nga e sotme. E bukura e këtij është që përveç kësaj ane që that ju, është në stilin e tij, ai në një farë mënyrë teksa e lexoja kur e redaktoja, më sillte ndër mend tregimet e vjetrat Edgar Allan Poe, sepse ka një lloj shkrimi siç janë tregimet e errta të tij apo tregimet e misterit të tij, se janë të mbushura me shumë mister nga njëra anë dhe nga ana tjetër më kujtoheshin iluzionet e humbura apo shkëlqimi dhe rënja e kurtizaneve të Balzakut, sepse ka atë atmosferë por të ngërthyer brenda misterit dhe është një libër që vërtet të mban ngërthyer gjatë gjithë kohës, qoftë me stilin, qoftë me historinë dhe ti nuk besoj domethënë që ta lëshosh lehtë nga dora. Për ta thënë ndoshta edhe pak më drejt për drejt, bëhet fjalë për histori çiftesh deri diku? Po, janë histori dashurie, patjetër që janë histori dashurie. Shkon edhe në erotik, besoj. Patjetër, ka, do të thënë, mënyra e përshkrimit të tyre, e këtyre grave, është shumë sensuale, shumë erotike, është, ndoshta, për shumë një nga tregimet që më kujtohet, që e tregon një prej Don Juanve, ati nuk i kishte ngelur në mend një grua, por një vajzë e vogël, e cila në një farë mënyre ishte dashuruar pavedishëm me të. Do me thënë, ky ishte i dashuruar me nënën e saj, por vajza mendonte që ishte i dashuruar dhe urrente në një farë mënyre, por dhe i dashuronte këtë. Pra janë ato instiktet fillestare të qenies femërore, edhe të djemve në përgjithësi, por ajo fillimi i adoleshencës që ti dashurohesh mbas një idhulli dhe kujton se ajo që po bën është mëkat. Pra, janë tregime të tilla që të fusin brenda një bote ku përfshihet dëshira seksuale, mëkati, joshja, një ngasje e madhe që ndoshta në epokën e sotme janë harruar. Një nga fragmentet është, burrat janë të gjithë njësoj. Atyre nuk u pëlqejnë gjërat e çuditshme të kryera nga burrat, madje kjo i bezdis.
Por kur kjo gjë e çuditshme është e veshur me fustan, ata mrekullohen. Po, është normale, është joshja, ngasja dhe kurioziteti për të rrëmuar në një botë. Domethënë, jemi shumë të ndryshëm, secili ka kureshtje për botën tjetër. Kjo gjë i shtynte më përpara shkrimtarët të rrëmonin te bota e gruas, siç ka bërë në këtë rast edhe Dori Vi, por ndoshta me një gjuhë dhe me një stil kaq të lartë që Djala Çuli ka arritur ta sjellë shumë bukur dhe për fat të mirë juria e panairit të Prishtinës që u organizua në qershor e nderoi me çmimin e përkthimit më të mirë të vitit. E ka sjellë pra kaq bukur domethënë atë atmosferën e atyre viteve. Ndoshta sepse është duke qenë shkrimtare vetë dhe duke qenë dhe e rritur me atë lloj lotërsie mund ta ketë pasur më të lehtë. Të falenderoj shumë. Faleminderit që na sollët në vëmendje Diaboliket, saktësisht ishte libri që ju sugjerojmë sot në Shije Shtëpie. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne dhe kaluat paraditën në programin ton. Ikim. E përfundojmë këtu takimin e sotëm. Faleminderit që na ndoqët. Jeni mirë. Ditë të bukur.